Cila është historia reale e një prej qytetërimeve më të mitizuara të historisë shqiptare? Cila është historia e Voskopojës, shkëlqimi dhe rënja e saj? Profesor Pëllum Xhufi sjell studimin me titull Voskopoja dhe bota përreth, një histori e dokumentuar. Profesor Xhufi, faleminderit që jeni në një grush librash për të çmitizuar të gjithë këtë histori të Voskopojës. Faleminderit për ftesën. Si ka mundësi që një histori e tillë ka qenë pre e legjendave të shumta? Po historia e Voskopojës realisht e thatë shumë mirë juve, është një nga historitë më të mitizuara që të paktën unë kam deshur në tashmë jetën e gjatë si historian. Sepse në radhë të parë nuk janë shfrytzuar dokumentacioni ekzistues. Mbi të gjitha nuk është shfrytzuar kodiku i Voskopojës, apo kodiku siç njihet i manastirit të Shën Prodromit, që është një histori e shkruar nga murgjit e këtij manastiri dhe nuk është një histori klerikale, po themi, kishtare, por është një histori laike e qytetit Voskopojës, e familjeve të Voskopojës, e veprimtarive, e zejeve të Voskopojës, e tregtarëve të Voskopojës, e problemeve që Voskopoja kishte, po them, me pushtetin Osman, apo me patrikanën e Ohrit, lidhjeve të ngushta që Voskopoja kishte me gjithë botën përreth, siç themun, po them që nga tyre fshatrat e Oparit, të zonës së Korçës, të cilët ishin dhe furnizuesit me lëndën njerëzore të këtij qyteti, po themi, të ngritur të arratisur në maj të maleve. Voskopoja është në një lartësi, siç dihet, mjaft të lartë, dhe të raporteve që kjo qendër, ky vendbanim, po i quaj fillimisht një vendbanim blegtorësh, shqiptar dhe vlle, dhe edhe kjo është një, të themi, një fakt historik, sepse vllehët në të gjithë Ballkanin kanë pasur marrëdhënie të shkëlqyera në radhë parë me shqiptarët. Me popujt e tjerë kanë pasur dhe probleme, duke filluar me grekët apo qoftë me bullgarët, ka qenë një popullsi e përhapur pakashumë në të gjitha vendet e Ballkanit. Me shqiptarët që në shekullin e 10, kur dalin për herë të parë vllehët, dalin me një marrëdhënie të shkëlqyer në këto malet e Pindit, malet e Shqipërisë, së jugut, të jugperëndimit, të juglindjes shqiptare, dhe ky fshat fillimisht është një, po themi, një emblem e një bashkëjetese të shkëlqyer që popullsitë vllahe kanë pasur me shqiptarët. Profesor, ju i jeni rikthyer këtij studimi pas 15 vitesh. E keni pasuruar atë me dokumente të tjera, duke sjellë një histori krejt të panjohur për Voskopojën. Po, unë kam botuar një libër të parë në vitin 2010, sigurisht kisha mbledhur materiale, duke u marrë me çështje të tjera, edhe një dosje, si thua, për Voskopojën, e kisha filluar që në kohë të student lëkut, dhe në një moment caktuar, sidomos kur lexova dhe përktheva kodikun e Voskopojës, aty unë pash që interpretimet që jepte historiografia, kryesisht historiografia greke, ka punuar shumë për Voskopojën, duke dashur ta paraqesi një ishull të helenizmit e të tjera, po themi një lloj historiografie me prirje të forta nacionaliste, siç ka qenë ajo historiografia greke fundit të shekullit 19 e fillimit të shekullit të 20, dhe që nuk përputhej me ato dokumentacion që u kisha shfrytzuar, ose që kisha parë, në radhë parë me kodikun e Voskopojës, të manastirit Shën Prodromit, i cili është një histori krejt laike e shkruar nga murgjit e atij manastiri, që kanë shënuar çdo ngjarje, çdo eveniment që kishte të bënte me Voskopojën dhe me familjet voskopojare. Është fakt historik që ne këtë dokument e kemi sot në bibliotekën kombëtare, sepse shpëtoi nga zjarri në 1943. Ky është një rast fatlum, ne kemi edhe raste tjera fatkeqe në historinë tonë. Ky është një rast fatlum dhe ja detyrojmë botimin e këtij kodiku në vitin 1939 një kleriku nga Voskopoja, Joan Martiniani, i cili e gjeti këtë dorëshkrim, këtë kodik, dhe e botoi ashtu siç e gjeti tek murgjit e manastirit Shën Prodromit.
Mbas disa vjetësh, manastiri u doj, bashkë me tu u doj edhe originali kodikut. Prandaj them që është një fat i madh që Martiniani e botoi këtë, një kopje e këtij botimi ndodhe në bibliotekën kombëtare dhe ky ka qenë nxitja e fundit timja për t'ju vënë shkrimin të një historie të Voskopojës. Ky kodik sqaron një gjë fundamentale, e cila po themi që përbën dhe kulmin e mistifikimit të historisë së Voskopojës. Përgënjeshtron dhe demaskon shumë teza, thoni ju. Tërësisht, sepse është paraqitur sikur Voskopoja ka qenë një ishull i qytetërimit grek, një ishull i helenizmit në mes të barbarisë shqiptare, këtë e shkruajnë edhe me këto terma që unë po e them, historian të mëdhenj grek, të cilët e paraqisin Voskopojën si një pararoj, si një piket të helenizmit në drejtim të, po themi, të trevave veriore, kurse kodiku thot krejtë të kundërtën. Kodiku flet për marrëdhënie të shkëlqyera që kishin thash shqiptarët me vllehët e Voskopojës. Flet për marrëdhënie të shkëlqyera që kishin tregtarët voskopojar, që ishin ortodoks të gjithë, qoftë shqiptar, qoftë vëlle, me tregtarët e Tiranës, me tregtarët e Krujës, me tregtarët e Shkodrës, me tregtarët e Beratit, me tregtarët e Kavajës. Domethënë këtu na del Voskopoja, ju një ishull, po është pjesë e një tërësie të tërë, të një qytetërimi, i cili mbante lidhje dhe në ata që ne i quajmë shekujt e erët, shekulli i 17, shekulli 18, mbante lidhje me tregjet kryesore të Europës, po themi me Venedikun. Tregtarët e Voskopojës shkonin deri në Vjenë, shkonin në Budapest, shkonin deri në Frankfurt, merrin pjesë në panajirin e Frankfurtit, që nuk ishte me libra atëherë, po ishte me produkte të tjera. Kështu që murgjit, që do të themi, murgjit, manastiri, mund ta quajmë një qendër, të themi, klasike e izolimit të komunitetit, po themi, ortodoks nga shoqëria. Jo, murgjit e manastirit që kanë shkruar, kanë hedhur shënimet e tyre në këtë kodik, ndjehen krenar për shembull për heronjë musliman të Frashërit, të cilët e mbrojtën Voskopojën në vitin 1769, kur këta kreditorët kërkonin ta dishnin, e rrethuan Voskopojën dhe ju kërkonin tregtarëve të Voskopojës të jepnin si thuar parat për mallrat që ju kishin dhënë, dhe në fund si thua e sulmuan dhe në një farë mënyrë morën duke plaçkitur shtëpitë e disa tregtarëve, duke i djegur, duke marrë dhe nga kishat, nga manastiri dhe duke marrë orendit që kishin një lloj vlere për të si thua për të shlyer detyrimin. Por nuk dojën kishat sepse ishin krishterë, siç e thot vetë kodiku. Dhe ky është komponenti interesant, sepse nuk njihet vetëm çështja e përvetësimit ose teza e përvetësimit nëpërmjet tezës heleniste të grekëve, është edhe ajo e rumunëve që thon ishte një fshat, një qytetërim rumun, por komponenti krishter ishte, si thua, pika përbashkuese. Padyshim që ishte një gjë e tillë dhe duhet thënë që deri tani historia e Voskopojës, ata që janë marrë historiografia greke, që dhe ajo rumune, secila ka tërhequr më shumë më tepër të themi historiografia greke. Rumunët janë më të përmbajtur sidomos në këtë aspektin e barbarët shqiptar, siç flet historiografia greke, por edhe shkëlqimi i Voskopojës në kuptimin kulturor, se ne flasim për tipografinë, flasim për Akademinë e Voskopojës, bibliotekën. Të gjitha kjo na sqarohet nga ky dokumentacion që u kam shfrytzuar në këtë aspekt, edhe dokumentacioni i Venecijës, i arkivit të Venecijës, janë dosje të tëra të Ministrisë Tregtisë Jashtme, po e quaj unë, se quaj i Cinque Savi della Mercancia, pra 5 të urtët e tregtisë, që ishin një lloj ministrie që rregullonte, po themi, tregtinë e jashtme. Dhe aty del qartë që zhvillimi i Voskopojës, sidomos nga viti 1719 deri në vitin 1745, kur në krye të patrikanës së Ohrit
u vendos një kleri nga familja Godo e Voskopojës, shqiptar. Këti detyrohet dhe shkëlqimi i Voskopojës, edhe ngritja e tipografisë, edhe ngritja e akademisë dhe botimi i librave dhe shkëlqimi që pati Voskopoja. Në këtë kohë i detyrohet pikërisht këtij patriku të jashtëzakonshëm, i cili u shkëput nga patrikana greke e Stambollit dhe krijoi, si thuash, një patrikan të tij, dhe edhe pavarësia, autonomia që ky fitoi në raport me patrikanën e Stambollit, ndikoi pastaj në, si themi, edhe në shkatërimin e Voskopojës. Pra dalin ka të dhëna, ka shenja që edhe patrikana e Stambollit greke u implikua në ato ngjarje të vitit 1760 që përfunduan me një sulmin mbi Voskopoj, ku aktorët kryesor, thash, ishin, po themi, kreditorët e tregtarëve voskopojar, por ku kishte edhe arsye të thella që kishin të bënin me pavarësinë, me autonominë që patrikana, në mënyrë autonomia kishtare që fitoi kjo patrikan, e cila lidhej drejt për drejt me Voskopoja, u bë një qendër, po themi, nuk që thjesht e Voskopojës. Ishte tipografia e dytë që ekzistonte përveç asaj të Stambollit në të gjithë perandorinë osmane, ku botoheshin libra që nuk ishin thjesht për, po themi, për mjedisin shqiptar. Edhe në gjermanisht shkruani ju. Edhe në gjermanisht dalin këto dokumentat e Venedikut që kam shfrytzuar në këtë libër të dytë, tregojnë që tregtarët e Voskopojës importonin gjëra luksi nga Venecia, nga Vjena, sidomos stofra të shtrenjta, por importonin dhe libra edhe letër për të shkruar, letera da scrive, carta da scrivere, letra për të shkruar, që tregojnë që shkruaj, kishte një aktivitet intelektual, shkrueshin. Në fakt jemi në fillim të shekullit të 18 dhe ne kemi tentativat e para atëherë për të krijuar një alfabet original shqip, apo jo, Anonimi Elbasanit, Anonimi Beratit, kemi disa tentativa tilla që tregojnë që ka një vetëdije, po themi, të popullsisë në atë kohë, të elitës së kohës, që kërkonte të afirmohej si e mëdhetshme edhe në planin kulturor, shkëputur, po themi, nga kultura greko-bizantine apo dhe nga kultura latine e Perëndimit. Pra ka të dhëna shumë interesante, të cilat na tregojnë që shoqëria shqiptare nuk është ajo që na njerë përfytyrojmë edhe për faj, të themi, të ndonjë shkrimtari i cili pa njohur mirë historinë, si thuash, riciklon teza padashur të historiografisë greke me stamp nacionaliste, të cilat duan të nxjerrin Shqipërinë një vend i egër, myslimanët shqiptar të egër. Myslimanët shqiptar flisnin në mënyrë elegante gjuhën italiane, shkonin në Venecie, kishin edhe hotelin e tyre të veçantë që Republika e Venedikut e kishte. Profesor, e mira e historisë është që bëhet me dokumente, jo me baza letrare, kështu që kjo është norma A, po themi, është e shkrimit të historisë, por ne duhet jemi shumë vigjilentë, sepse edhe gjërat që marrim nga bota, jo gjithnjë janë të sakta. Profesor, ju shkruani, historia e Voskopojës është historia e një qendre të vogël provinciale që fal hapjes, fal lidhjeve të ngushta me mjedisin e afër dhe të largët të saj, fal thirrjeve që i erdhën kryesisht nga tregjet e huaja, mundi të ngrihet në nivelin e një qyteti europian. E megjithatë, pse është parë më shumë si fenomen kulturor Voskopoja? Fjala fenomen nuk përshtatet, dhe unë jam shumë, fenomen është diçka, është një meteor që shfaqet, papritur në një mjedis të huaj, dhe që shuhet dhe nuk lë shenja. Jo, Voskopoja është një histori e gjallë. Voskopojarët dalin fillimisht që në shekullin e 16 edhe në dokumentat osmane dalin si banor blegtor, kryesisht blegtor, që shkonin në dimër, shkonin me tufat e tyre në atë zonë e Vlorës, po themi në Myzeqen e vogël, dalin si barinj. Mbas një shekulli dalin si tregtar.
Dalin si tregtar sepse ndryshoi një konjunkturë ndërkombëtare, pikërisht kërkoi produkti i leshit shumë nga perandoria habsburge për një ushtri të madhe, po themi para ushtarak, të cilët ishin buq edhe blegtor të arratisur nga Ballkani i pushtuar nga Osmanët, kishin kaluar në territorin austriak dhe perandoria austriake i mbante buzë Danubit për të ruajtur kufirin dhe i furnizonte me veshje sigurisht, po dhe me armatime të cilat kishin si bazë leshin. Kjo kërkesë e madhe bëri që këta blegtor të transformohen, mbas disa dekadash, të transformohen në tregtar, mblidhin produktin e leshit nga të gjithë zona, jo vetëm e Shqipërisë së Jugut, po edhe Maqedonisë jug perëndimore, edhe nga Thesalia, dhe me karvane e çonin në Durrës. Profesor, shifra 50 deri në 70.000 banor, ju thoni që nuk është një shifër reale. Në 1568 deri në 1668, Voskopoja, një vend banim pra blegtoral, kishte afërsisht 300 deri në 400 shtëpi. Po zhvillimi i Voskopojës ka qenë, thash, një zhvillim të përshpejtuar, si dhe rënja ishte një qik dramatike, të themi. Tani, Tugvili ishte i pari që përmendi këtë shkatrimin e Voskopojës ja atrioboi bandave. Tani, si ndodhi rënja e Voskopojës në 1760? Rënja e Voskopojës, e cila vazhdoi, po themi, disa dekada, duke filluar sidomos nga viti 1730 e tutje, erdhi sepse ajo konjunkturë që i krijua, shiko, të kujtojmë si themi këtë fenomenin e fasonerisë që ekzistonte ne. Fasoneria prodhon për një tregt huaj, apo jo. Shfrytëzohet pune e dorës, shfrytëzohet na njerë edhe produkte të vendase, ama në momenti që kërkesa e jashtme pushon, apo jo. Merr fund edhe fasoneria. Merr dhe fasoneria dhe krijohet krizë, ka fasoneri, po themi me 4.000 punonjës, ta zënë, janë 4.000 familje, është një problem social i jashtëzakonshëm. Kjo ka ndodhur me Voskopojën. Kërkoi ky produkt në një konjunkturë të caktuar, që e përmenda, apo jo, për të veshur, për të bërë uniformat e një ushtrie, para ushtrie, po themi, që perandoria habsburge e përdorte për të ruajtur, për të parë se mos kishte zhvillime në një sulm nga krahu tjetër i Danubit, pra sulme të ushtrisë osmane. Gjë që në vitin 1736, mas një paqe përfundimtare që u bë midis austriakëve dhe turqëve osman, nuk ekzistonte më një rrezik i tillë, se doli një rrezik rus për osmanët, doli perandoria ruse në atë kohë. Atëre kjo ushtri buqish dhe blegtorësh dora dorës u shpërnda, do me thënë u çmobilizuet, themi, dhe nga ky moment nuk kërkoi më roli Voskopojës si vend ku grumbullohej, edhe përpunoi ndonjëherë produkti i leshit dhe përcillej me karvane drejt territorit të Austro-Hungarisë, ky aktivitet nuk funksionoi më. Pra një krizë e madhe dhe kemi dhe ngjarjet cilat i ka përshkruar dhe kodiku i Voskopojës, ngjarje të dhunshme midis vetë voskopojarëve, familje të veçantë. Edhe vrasjet brenda në Kish që përmendja. Vrasje mizore, do e përshkruar me hollësi nga Murgu që i ka shkruar ngjarje në fjalë, gjë që tregon që gjërat po shkonin mirë në atë kohë, jemi në vitin 1735. Bas gati 25-30 vjetësh, ndodhi pasaj edhe gjëma e madhe, si të thuash, kur Voskopoja u sulmua pikërisht nga këta kreditorët e pashlyer, të papaguar nga tregtarët, shumë nga tregtarët që nuk ishin në gjendje të ktheheshin, kishin frikë të ktheheshin në Voskopojë, sepse kishin ngelur borxh te tregtarët e vegjël të leshit, qëndruan në vendet sa në Budapest, sa në Vjenë. Familja Sina është një nga këto familje që u bën bankier, kishin ndonjë para, si thuash, hapën dhe banka, aktivitetet tjera, tregtar, por ngelen aty dhe ne kemi shumë familje voskopojare të cilat emrat e tyre dalin deri në Slovakinë e largët, pra kemi familje voskopojare. Por të mos përmendur rreth e rrotull nëpër Shqipëri. Padyshim, po të pyetësh
këta shumë shqiptarë që janë me origjinë arumune, Voskopoja është gjithë, kemi ardhur nga Voskopoja, jo të gjithë kanë nga Voskopoja me thënë drejtën, por është një formë lavdie, Voskopoja të jetë lavdi, të jep një, si thuash, është një çështje nderi, të thuash jam nga Voskopoja, është si thuash jam nga Parisi, e kupton, kështu që kuptohet që është një Voskopoja ka një histori vërtet të shkëlqyer, është një nga qendrat, një celul, po themi, e zhvillimit, që është paralele me zhvillimet, po themi, bashkohore të zonës së Ballkanit, pse jo edhe të Europës. Unë dua ta mbyll me atë që shkruani ju pikërisht për manastirin e Shëmprodromit, fal historisë të cilit kemi edhe këtë studim që ju keni publikuar sot. Manastiri i Shëmprodromit ishte një lloj katalizatori i jetës ekonomike, shoqërore, kulturore dhe sigurisht i jetës shpirtërore të Voskopojës. Legjenda mbi krijimin e tij, ashtu siç përshkruhet në kodikun e tij, ishte pjesë e pandalshme e kulturës dhe ndërgjegjes së çdo qytetari të Voskopojës, pjesë e memorjes së qytetit. Shëmprodromi ishte padyshim pjesë e rëndësishme e atij patriotizmi voskopojar, që i dallonte banorët e këtij qyteti nga komunitetet e tjera, shqiptare dhe jo shqiptare, vllahe dhe jo vllahe, brenda dhe jashtë Shqipërisë. Nuk është një rastësi që pikërisht në qelat e këtij manastiri u shkrua dhe u ruajt kodiku i shumë përmendur në faqet e këtij punimi, një histori autentike e Voskopojës e shkruar nga vetë voskopojarët. Profesor Xhufi, ju falenderoj shumë për këtë studim. Natyrisht kushdo mund ta gjejë këtë kodik pikërisht në bibliotekën kombëtare për të kuptuar edhe një herë dhe për të parë dëshminë autentike të historisë së Voskopojës. Faleminderit që ishit në një grup shkipërash.